أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. Emri Allahu të gjithë mëshirëshmit, mëshirëbërësit. Ai është Allahu, përveç të cilit nuk ka zot tjetër, të denjë për të adhuruar, njohës i së dukshmes dhe i së padukshmes. Ai është i gjithë mëshirëshmi, mëshirëploti. Ai është Allahu, përveç të cilit nuk ka zot tjetër, të denjë për adhurim. Ai është sunduesi, i shajti, i pasur nga çdo emet, pa që dhënësi, dhënësi i sigurisë, mbikëqyrësi mbi gjithçka, i plot fuqishmi, imponuesi, madhështori, qoftë i lartësuar Allahu mbi gjithçka që ja shoqërojnë atij në adhurim. Ai është Allahu, krijuesi, dhënafillësi, ai është gjë që çdo gjë i jep formë, atij i përkasin emrat më të bukur. Atë e përlëvdon gjithçka që ndodhet në qiell dhe në tokë, ai është i plot fuqishmi dhe i urti. E ka thënë vërtetën Allahu xhallashanuhu. Të ndërruar të shikues, vëllezër dhe motra, kudo që jeni, dhe na shikoni nëpërmjet ekranit të TV-së, në emisionin tonë para iftarit, ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi ju, mbi familjet tuaja dhe mbi mbar ata që ndjekin rrugën e Zotit gjatë ditës së gjykimit. Ishin ajetet 22 deri në ajetin 24 nga sura Al-Hashr, të cilat për neve i lexoi madrasanti Onur Sardani. Të ndërruar të shikues, 10 ditë që i fundit Ramazanit është për plot bereqete, është për plot sevape, është për plot nimete dhe dhunti, është për plot begati dhe dhunti të cilat Allahu xhaleshanuhu na i ka lënë neve dhe neve jemi të detyruar që ato t'i kërkojmë dhe t'i lypim deri në maksimum. Prandaj, në këtë 10 ditë të fundit Ramazanit, ashtu siç potencuam në ditën e ndjeshme, ka veprime të shumta që neve nëpërmjet tyre mund t'i afrohemi Allahu xhaleshanuhu për të arritur razinë dhe kënaqësinë e tij, e mbi gjitha për të arritur pra atë shkallën më të lartë të xhenetit, xhenetul firdaus. Prandaj, për këto 10 ditë të fundit pejgamberi alayhi salatu wasalam po thotë kërkoni edhe natën e kadrit në 10 ditë të fundit Ramazanit, një natë për cilën Allahu xhaleshanuhu po thotë që është më e mirë se një muaj. Një natë në cilën Allahu xhaleshanuhu e ka lënë sekrete se cila është ajo natë në 10 ditë të fundit Ramazanit, pejgamberi alayhi salatu wasalam kishte thënë, pra cila është ajo natë, cila është vlera e kësaj nate dhe gjëra të tjera sonte kemi ftuar pra mysafirin ton të nderuar Hoxhën Behar Efendi, mjekicin kryetar në Këshillin Bashkisë Islame në Obilis, i cili pra do të na flasë për këtë gjëra. Hoxhë Efendi, mirë s'keni ardhur. Isha gjithë falënderoj për ftesën. Gjithashtu dhe gjithë teleshikuesit tonë. Po, gjithashtu të nderuar teleshikues, sonte kemi ndjen që në studion ton këtu nga Xhamia Saraçhanës në Prizren, të kemi mysafir pra këngëtarin e njohur Arjan Agushin Gold Engine, përndryshe siç një herë. Arjan, mirë s'keni ardhur. Të fillojmë me Hoxhën. Hoxhë Efendi, këto 10 ditë të fundit Ramazanit, si thash në fillim, pra për plot bereqete, për plot begati që Allahu xhaleshanuhu na i ka dhënë, njëra prej tyre pra është kjo nata e kadrit që pejgamberi paska thënë pra kërkoni natën e kadrit në 10 ditë të fundit. Do të na bëni sqarim patjetër për fillim, cila është vlera e natës së kadrit. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Allah na falendroj salavat me pejgamberin alayhi salatu wa salam, dërgoj elus Allahu xhalla xhalalu që gjitha ibadetet tona, adhurimet, posaçërisht këtë agjerim që kemi bërë drejt këtu ditë, na i pranon i madhi Allah dhul xhelal, na e lehtëson dhe na i mundon që të takojmë natën e kadrit, ashtu siç e potencova te Hoxha Efendi. Nata e kadrit gjenden të 10 natë fundit që ne veçemi fut në to. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka përmend tri hadithe, ka thënë: "Men sama Ramadanan imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Kush e gjen Ramazanin me iman plot, me besim sinqert dhe duke llogarit në shpërblimin e Allahut Dhul Xhelal, Zoti ia fal gjitha gjunahet e tina. Dhe këto ibadetet tona
reflektojnë të shpërblimi Allah e dhulgjelar dhe falja gjinahet tona. Kjo është esenca kryesore që na bëjmë ibadet Allah në gjeleshanu. Hadithi dytë është, men kama Ramadanin imanin u ehtisabe, gufira lehu me të kademi min dhembihi, kush e takon, kush e fal namazin e taravive, namaz bën ibadet, me iman plot, duke logarit në shpërblimin Allah e dhulgjelar, Zoti madhë dhe që falë gjinahet e tina. Hadithi tretë që ne vetë e kemi temin që do të folmi sot paranesh, ka thënë pejgamberi alayhi salatu vesselam në hadithin që e transmeton Abu Huraira, thotë men qama laylatul qadr ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kush e takon natën e Kadrit, kush e takon e nxen natën e Kadrit, bën ibadet në to, fal namaz, lexon Kur'an, bën ibadet, adhuron Allahun dhul jalal, dhe Allahu jalla jalalu ka thënë Kur'an, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah i dhul gjelal, Zoti yt, kryen çdo sen që a i don dhe përzgjedh ato që a i don, ato që është ma e mira. Allahu gjelle gjelalu e ka zgjedh Ramazanin për gjithë dhe mujve, për i ka zgjedh dhe dit e para rahmet, dhe dit e mesit maghfiret, dhe dhe dit e fundit që është el itqu min an-nar, dhe në mesin e ty në ditve dhe ditve të fundit është nata e Kadrit. Zoti ka dashë shtu me kryu këtë Ramazan, dhe Allahu dhul gjelal e ka ba natën e Kadrit sa nimi mujt e ka rrit. Dhe thuhet që te benu Israel ka qenë njëri i cili ka përmen pejgamberi sa që nimi mujt ka luftu në rrugë të Zotit. Dhe sahabët kanë thonë, ja Rasulullah, shumë shpërblim të madh ka marrë kë njëri që ka punu nimi mujt në rrugë të Zotit dhul gjelal. Na jetojmë ummeti pejgamberit alayhi salatu wasallam, me hadith pejgamberit sallallahu rabbi wasallamu alayhi, na jetojmë prej 60 vjet deri në 65 vjet, është jeta mesatare e jona çka na jetojmë këtë dunjë dhe jemi me Muhammedin alayhi salam. Thotë ja Rasulullah, ne çysh mundemi të arrijm vlerën e atij personi që ka qenë te banu Israil? Po bëjmë gara për në hajr, po bëjmë gara për të mirë. Ja Rasulullah, çysh me mrin atash atë nivel? Ka ardhur Xhibrili alayhi salatu wasallam dhe ka zbrit ajetet e Kur'anit dhe surën komplet, inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri khayru min alf shahr, kjo nat në të cilën po thot Allah i dhul gjelal është ma e vlefshme se sa nimi muj, një nat ma e vlefshme se sa një njeri që ka punu nimi muj, ka fal namaz nimi muj, ka gjur Ramazan nimi muj, i ka respektu prind nimi muj, ka bat gjitha i badetet, ka nimu fukarave, jetimin, ka nderu të afrëmit e vetë, ka majtë lidhje farefisnore. Kjo natë ko ka ma e vleshme se krejë që ata nimi mujë. Cila është aja natë? Pejgamberi alayhi salatu vë selam e ka kërku në Ramazan 10 ditëshin e parë. Ka nejtë një tikaf mbyllë, një vitë. Dhe vitin tjetër, ka nejtë 10 ditëshin e mesit, me taku natën e Kadrit. Dhe ka nejtë vitin tjetër 10 ditëshin e fundit. Ka qu Allah i dhul gjelal Gjibrilin a.s. e ka zbrit e te pejgamberi ju salavatu rabi vë selamu alej, dhe i ka thonë, ja Rasul Allah, lëpe natën e Kadrit në 10 net e funit tek, në 10 net e funit, e ka lecu për pejgamberin, e ka lecu dhe për neve musliman që mos e lypëm të në kohën natën e Kadrit. Ne ka afru Allah i dhul gjelal dhe pejgamberi ju, ne ka tregu që e 10 net e fundit. Në ato 10 net pejgamberi ju a.s. thua që e ka shtrëngu shokën e vet, shokën rrypin e vet, dhe i ka qu familjen e tij, i ka qu familjen e tij, nuk i ka lënë flet. Ta paramendojmë ne, nëse kemi tregti dhe thojmë, nëse punojmë të 10 net e kemi këtë shpërblim, kemi këto miliona, kemi këto 1000 euro, e kemi këtë biznes, çka bëjmë na? Dhe thuhet që une si krye familjar dhe ti si familje dhe ai dhe të gjithë e kemi këtë fitim. Atë çka bëjmë na? Nuk flajmë hiç. Gjithë me fëmijë, me gra, me burra, me gjithë punojmë. Për kur? Për 10 ditë që kemi me fitu shumë. Allahu dhul gjelal po na thotë nëpërmjet Xhibrilit alayhis salam, ditë pejgamberi jon sallallahu rabbi wa sallamu alay, runë 10 net të funit, se është nata e Kadrit. Çka thonte ai Rasulullah? Është sanimi muj. Dhe pejgamberi ka thju familjen e vet, çunë punoni. Çka më punu ibadet, namaz, adhuron Allahin dhul gjelal. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wa sallam, men hurim, dhe ai cili ndalua për kësaj dite është ndalu, ka humbë shumë. Ai cili humbë këtë në ditë dhe këtë natë Kadrit, ka humbë shumë. Për këtë arsye ne jemi këtë 10 net e fundit me shtu intensitiv, me kanë shumë
i qartë namaz me Allahin Dhul Gjelal, një ibadet me Allahin Gjelle Fiula, shumë e ka ma konkret, shumë a shumë e ba ibadet. Nëse ke lexuar Kur'an, ka dy faqe, tri gjatë ditës, këto dhe të në të funit shtu ma shumë, dhikrin, thuj e stakfirullah, thuj la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa al-hamdu wa la kulli shay'in qadir. Boj ibadet shumë për atë arsye që është natë e madhe dhe kemi marrë problem të madh te Allahu xhalla shanuhu. Përmendet se pejgamberi paska kërkuar një herë kur ka hyrë tek 10 ditë në parë të Ramazanit, më pas 10 ditë në mesëm të Ramazanit dhe në fund 10 ditë e fundit të Ramazanit. Po pse është lënë sekret kjo natë e kadrit, nuk është caktuar për shembull një ditë. Kjo është natë e kadrit dhe dinë gjithë se të bëjnë ibadet natë. Ka një hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që pejgamberi ka ditë edhe ditën se kur është dita e kadrit, nata e kadrit. Dhe të dash rrugës më ju shpjegu sahabëve, më marr mysh dhe sahabëve vetë që Xhibril alayhi salam ka lajmëruar që nata e kadrit është filon dite. Ka pa dy shok, dy njerëz tu rrok me fjalë njëri me tjetrin, kanë ndërmjetsu pejgamberi alayhi salatu vesselam te ta që mos më u bë ndonjë rrazh, ndonjë telash, ndonjë bela mes tyne. Dhe ka harru pejgamberi alayhi salatu wasalam për momentin dhe ka thënë dhe ditën e fundit është nata e kadrit dhe unë kam ditë cila ditë është, po ma keni harru ju që jeni keni pas fjalosje mes juve, keni pas paqarsi dhe jeni rrok mes juve dyve dhe për mrekullive të Allahut Dhul Gjelal është e para kjo që ka harru pejgamberi alayhi salam. E dyta është njeriu mos jet vetëm një ditë. Ne kemi 19 muaj të tjerë. Bëjmë ibadet, falim namaz, falim xhuman, falim sabahin, dekën, akshamin, i qinin, njëtësin, këtë falim, falim namazet, bëjmë i badet, Ramazan, në ryshe i badetin, halon ma shumë, dhe ditë e funit, endë ma shumë, dhe ditë e funit plus tek, halon ma shumë e shtojmë i badetin, për vetë më në arsye që Zotë i Dhul Gjelal me ka një knaqen me një, dhe Allah i më mburë para me lachev, më krenu para me lachev, Allah u gjellëshanu hu, mi tha Gjibrilit, Mikailit, Safirit dhe Azrailit, me laqe më të më dhaja, që një ropë të mi se sa e adhërojnë Allahin Dhul Gjelal, që në që shumë adhërojnë mu, që shumë falendërojnë mu, që shumë binë sejsh dhe mu, e lexojnë Kuranin tam, Allahin Dhul Gjelal krenuhet para me laqe. Dhe kjo është arsye e madhe që ne të kërkojmë Allahu Dhul Gjelal, këtë natën e madhe të kërkojmë falje. Po i thëtë Aisha radiallahu anha, pejgamberit alayhi salam, po i thëtë ja Rasulallah, nëse ne e kemi taku natën e kadrit, çka të lutëm Allahin Dhul Gjelal? Edhe elhamdulillah që Aisha e ka pyet pejgamberin alayhis salam, se ne s'kishëm ditë çka me lut. Ka thon, edhe na sado pak mësomi prej. Edhe na jemi mësu prej hadithit të Aisha radiallahu anha, ka thon Aisha, Allahu thuj Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Allah, ti je fals, ti je fisnik, ti don faljen, falu mu. Krejt të fjalë është e falja, me t'i falë Zotë Dhul Gjelal gabimet tuaja, gjunahet të cilat i bën natën, ditën, me vedije, pa vedije, i ri, i rritun, i vjetër, në pleqëri. Krejt të gjunahet të cilat i bën, Allah Dhul Gjelal e ka mësu pejgamberin sa dhe pejgamberi ka mësu Aishën radiallahu anha, që me thonë Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Allah, ti je fals, je fisnik, falu mu o i madhi Allah Dhul Gjelal. Dhe kjo dhe të me usil të këni, si që ka arte për jam isam njani, ka thonë ja Rasul Allah, qësh e lutë Allah e Dhul Gjelal ti? Ka thonë për jam isam, për ti që ka bënë? Dhe të në lusë Allah e Dhul Gjelal që të më falë për zjarë të gjennemit, që Allah e Dhul Gjelal të më fundë në gjennet, Allah e të më afrë me familjarët e minë në gjennet. Ka thonë për jam isam, vë nahnu në dëndinu haulaha, po edhe na rrëth qësaj silë më të vla. Përsa vetë na sillëm rreth qasaj. Nuk kem diçka tjetër. O nahnu nu dendinu haulaha. Po dhe na sillëm rreth qasaj çka ti po e lut. Allah dhe po çaj xheneti. Çaj xheneti dhe më rujt fytyrën tonë prej xhenemit, çaj është. Vlera e madhe e këtyne 19-ve të fundit që Allahu Dhul Gjelal i fal njerëzit prej zjarrit xhenemit. Me emën dhe mbi emën. Familje, farefisin ta fal, xhamatin, imamin dhe xhamatin e tij. I thot me laçe, shkruani këta emra dhe futni në xhenet. Dhe largoni prej xhenemit. Dhe rëndësit ma dhe ka që xheneti është i bukur vetë. Kur e kam pyet pejgamberin sam çka ka në xhenet, ka thonë çka syni s'ka pa, veshë s'ka ndëgju, mendja s'ka shku, dhe intuita jote s'u ne kupton se çka ka në xhenet. Pejgamberi sa thotë Allahu Dhul Gjelal e urdhën xhenetin, xhenetin e madh, xhenetin e bukur, thotë o xhenet zbukurohu për çdo ditë. Përkënja Allah, ja Rabbi përkën më zbukuru, për agjerusit e mi. Allah i kështu ka thonë për agjeruset e mi, ata të cilët kanë agjeru ditën, në ditë gata, në ditë nxehta, në ditë ku ka plot sfida dhe sprova,
ku po i shoh mi rrugës njerëzit duke hangër dhe pi, duke mos u turpruar për Allahu Dhul Xhelal, duke mos u turpruar për rinisë të cilët janë moshë shumë të ulët që po agjerojnë moshë tre, dhe nuk është gale hiç për ata, e ne po bëjmë sabër po agjerojmë. Për atë arsye po i thot Allahu Dhul Xhelal xhenetit të zejen ja xhenne, zbukura o xhenet. Për ne, kjo është vlerë e madhe të cilën Allahu Xhelle Xhelaluhu e ka bërë posaçme për neve si musliman. Dhe nata e kadrit e ka rëndësinë e madhe el-kadr. Vetë nata është e madhe. Ka thënë dietar të lemaja, pse ka marrë emrin e madhe për disa arsye. E para është që është natë e madhe, se është natë Ramazan. E dyta, Gjibrili alayhi salam për të regon pejgamberit për natën e kadrit. Dhe nata e kadrit është e cilën ka zbit Kur'anin. Është i madh. E ka zbit Gjibrili Kur'anin. Gjibrili është i madh. Me laqa ma e madhe Zotit, Dhul Xhelal. Dhe ka prut e pejgamberi madh, Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam. Të Khalilur Rahman, miku i Allahit Dhul Xhelal, vula gjithë pejgamberve. Të kush pejgamberi jon salavatu rabbi wa salamu alayhi. Dhe kanë thënë ulemaja që nata e kadrit zbresin me laqet. Ka një njëri të pejgamberi, ka thënë ja Rasul, të Ebu Bekri, mas vdekes pejgamberit a.s. dhe po qanë shumë, po i thëjmë se po qanë, të po qaj për vetë më në arsye që Gjibrili a.s. më tokën të nuk do të shkelë. Gjibrili a.s. tokën të nuk e shkelë. Thëjmë pse, të ka vdek pejgamberi, është përmbyllë Kurani, Gjibrili ka artë të pejgamberi me pru ajetet Kurani dhe sure prej Allah e Dhul Xhelal, prej 47 qilët, dhe të pejgamberi a.s. Dhe këtë moment, ka vdek pejgamberi, Gjibrili më nuk vjen, se është i ngarkun me shpalljen, me pru librat e shajta. Po i thëtë e Bubekri dhe Omeri, thëtë e kemë natën e kadrit në të cilën, njëherë në vitë në viziton Gjibrili. Kanë thënë ulemaja, zbret Gjibrili a.s. dhe me laqet shumëta në atë natë. Sa me laqet zbresin, kanë në rivajete, ulemaja në dhajtë të cilët e kanë komentu, ajetet e Kuranit thuhet që Allah i Dhul Xhelal zbret me laqen tokë, aq sa gur kanë tokë, gur të vogël zall, aq sa kanë nëpër tokë, në deti, nëpër male gur, aq me laqe do ta vizitojnë këtë tokë dhe do ta shkelin këtë vend ton, ku do të gjajnë njerëzit duke fal namaz. Disa njerëz i gjajnë namaz duke nuk Kur'an. Disa prej tyre i gjajnë në sejdë, disa në ruku, disa i gjajnë të lexu Kur'an. Disa prej tyre i gjajnë të bëj ibadet ndryshme. Disa prej tyre të bëj dua. Disa prej tyre gjen me laqet, Gjibrili dhe me laqet tjera, se levizin e për dunja, levizin të kënjerëzit që bajnë adhurim Allahin Dhul Xhelal, dhe ata emna ingritin të Zotit. Thënje Allah, filan njerëzit, filan kabile, filan qytetin, filan shtetin, filan vendin, kemi pa duke adhurua ty o Allah, lexeshit Kuranin tënë, të madhreshin ty, pa po heq, vetëm që bas Kuranit ty të njofë më Allah, dhe të besojmë dhe të adhurujmë. Për këtë arsye na do të ngjallëm natën e kadrit dhe natë të tjera. Dhe thuhet që natën e kadrit Allahu Dhul Xhelal i cakton kaderët e njerëzve. Natën e kadrit Allahu Dhul Xhelal jam kallëzon njerëzve se kur do të vdesin, e gjelet e tyne. Dhe natën e kadrit Allahu Xhelle Shanu për tën vitin ta cakton rrezikun tën sa kimë hangër dhe kimë fitu pasuri. Dhe nëse shmendesh të punu, dhe nëse në qiell hyp të punu, ata që ta ka caktuar i madhi Allah Dhul Xhelal kimë marr. Dhe ata që ta ka caktuar Zoti Dhul Xhelal nuk është e jotja dhe nuk kimë marr. Ajo caktohet në natën e kadrit. Dhe kjo është vlerëta e madhe natës së kadrit që Allah i Dhul Xhelal po t'i fal gjunahet e tuaja, po i zbret me laçet Allahu Xhelle Shanuhu, po i pranon duat e tua, po i thot xhenetit mos bukuru, po i thot xhenetit mos bukuru dhe ti kimë u fut në xhenet nëse Allah i Dhul Xhelal ta pranon duat e tua në natën e kadrit. Javian, na sonte të kemi rrethu të dytë se hoxha s'ka ku na hik pana sheru kre xhanat. Do ta lodhim vazhdim. Po sigurisht do të shkojmë pak me juve. Arjan Agushi ose siç njiheni në popull njiheni me emrin Golden G. Po në sonte të kam thirr Haxhi Arjani. Si këngëtar i famshëm që jeni në vendin tonë, me klikimet shumë të kur i bani sidomos ato këngët e juve që janë shumë të njohura. Keni kry hoxhin vitin e kaluar, si vjet alhamdulillah, pra edhe agjeroni. Po më interesant në di, ndoshta edhe shikues do t'ju interesante, a ju pengon kjo krye e haxhit dhe agjerimin që ju e bëni, apo namazet që ju falni në karrierën tuaj në përgjithësi? Përgjithësi, përshëndetje, selam aleikum juve dhe këtë shikues të televizionit Beza. Dhe mirë që jam në emision të zakonisht e kumë përtjelë, para iftarit që shumë vjetë këtë emision,
Se përket se punë që më bëthu me klikime i famshme të zënë, këto mi ka dhonë kej Zotit. Këta njerët që më dojnë e shtë dësëm, që që më vjerë marë, mësë më këmë falenderus të Zotit, mësë me i kryo obligime që më lajka dhonë. E të sërështë në herë, gabojmë, bojmë gjërëhajtë ndryshme, po marë pra si se jemi krije, sa që gabojmë, jemi njerës. Po ato që ka me gabon Zotit, obligime më ndona me qutë e fund, po marë pra si që është namazi, është agjerimi, është agje, dhonjë e zeqatit, është më sanë tjera që me bojë ibadete ndryshme. Kështu që jam këtë që jam veç për Zotit që ka dashtë, jo që unë e këmë bove se kur gjë nuk mund me bo njeri pa dojë Zotit, që shtojnë, kur të sajep Zotit si ndalë me kërkushe, kur dojnë me të avon krejnë, kur të sajep Zotit ba një avash, që kjo është. Arjen, ju keni kryo haqin vitin e kaluar dhe më sigurisht kanë qenë emocionet mëdha gjatë kryes haqit, gjatë tyre tri javë që kanë qëndru. Ndoj tregim, ndoj ngjarje, apo ndoj emocion gjatë ditëve të haqit ju si e keni ndivjetin atë ditë? Po ditë vetë para më ka do të filloj ondrë, kërë këmë shku. Gati një javë, më ashtë të me thonë që nuk më ka besu ku jam e ju, e këmë po këtë dhe në këtë në regullë, po tonë këmë të më qenë si në ondrë. Dhe e këmë qesha me ndrës harroj që të me thonë ku jam, në dhe ke qa shpirë, sa që nuk di me pështru atë ndjenjë, të me thonë vishë shpirë të edhe atë ndjenjë e haqë, kush kanë atje e dhe nëse kush ka qenë atje e dhe më një. Po është diçka që gjithmonë këmë po qepë në shku, në ashtë të përpare ma i vogën në këmë ndru, po kërëve e fundit, në ashtë i ka 4-50 e fundit që gjithmonë këmë kanë shku në haqë, gjithmonë për e këmë po albanë, se nuk e këmë paramendu që është qashë mirë, sa që i këmë po për fotografi, ose që i këna banë për gjirimin në internet ose diçka. Ka kujtime ndryshme bërëvat kamën që i këmë po në shtëpim të ndë, ata e këmë shkru atje, kështu që është përjetim direkt me advent, është diçka që ti mush si të lëtë. Dhe më tonë veç me mendu, lema më kona tjeve, kështë jam më sënë zote ishë allon gjithkuj që i ka qepë në shkëpë, për asu që farmoshe është, se disë dhe thujen që është për të pleqë, haqë ma shumë është për tri, se sa për pleqë, për shkak që ka dhe obligime që nuk është puna veç me shku, po duhet me kry dhe farë, që ka duhet atje ato obligime që ka jam për më kry haqë, kështë që ma më mendja që kam me shku edhe shumë tjerë, ndashtë që edhe që më kërënë me pa që dhe më thonë që më kërënë vjetër, më kërënë e Sarjani, më kërënë e Maji Sarjani me shku. Por është me shku atë obligion, ku shë ka mundësim që e ka bënë dhutin, pëse jo. Në gjithë që e vështë në vend që s'ka për shkërën e fjallë, në shumë dhutë me shku atë njërë. Po mirë, Haji Arjan, pak, unë pa për këthejmë ka jo Haji Arjan, se zakonisht, në popull të këne, dikush kërë shkon në haqë e i thënë në haqë, mësë me thonë haqë, i vjen i natët i plakët, së më ka thonë haqë, unë e këmë kry haqën, po më përshkëm nga traditin e popullet tanë. Jemi të agjerun Ramazanin, në këto ditë ndoshta pak gjata, nxehta, si pëndini vetën, a është vështirë për juve, së ndoshta këngëtarët jam su pak të e kenë një jetë ma luksoze, edhe ju jeni njërë për atyre, po dhe alhamdulillah gjeroni, si pëndini vetën këtë ditë Ramazan? Zakonisht i shofë të anku ata që nuk agjerojnë. Se me kërë në rrinë, më thonë që i kërë në agjerimin, më thonë që në rrinë gjatë ditës, kërë para iftarit, se përmë pras fiqysh, kërë kërë nuk thotë shumë gatë, zakonisht me kërë në rrinë që thotë shumë gatë bë, a i nuk agjeron. Ose që thotë shumë, së përmë i mëra e këtë vetë pa usë më bërri, ose diko që thotë pa cigare, ose vati shka tjetë. Mu në shqyrë për Zotit e kam imanin që e di për shka jam të agjeru, po më parasuj sa orë është, se farë temperaturë është, nuk e kam kërfar probleme, pëse në është ta busë faon, ka njerë e lypë organizmi vetë, po si do mos të shkohën e fundit edhe umësu organizmi, që që ka njerë edhe për të vitë Ramazani, e ku qërë në nxesë, jesë pa hongër dalë, kështë të vishë të mëndaj që jam ala agjerushe. Po është një obligim që nga ka bëmë Zotit edhe bëjë me klasin më të madhë për i të alojt, i shonove Zotit nga pramen agjerimi, namazin e gjithë sen që e bëjmë këtë mëjë. Shala. Hoqbeori, unë pak dhe shkrejt cikcak herani, herë kënej, unë thash, ty sonë të s'kemi lëshu, pat qëtëry dhe mirë. Në këto dhe ditë e fundit, pa dyshim që neve kemi në një obligim që duhet të bëjmë, dhe a është obligim që edhe Allah Gjereshana ka obliguar për pejgamberi sallallahu alajhi wasallam fjala për sadakatul fitrin, ose si që është njëon popullatën tonë për vitrat. Në sqarim, qka e në të sadakatul fitrat, fondacionet cilat dedikohen, grupet cilat u takojnë të marrin, grupet cilat nuk u takojnë të marrin, dhe sa është minimumi, a caktohet minimumi, kush duhet të japë. Në sqarim pak me fjalë, pak ma gjërësisht pra sadakatul fitrit, qka është dhe për kur duhet të jipet. Para se dalë të pytje jute, deshta Haji Arjanin me inkoraju, me një ajet Kuranit që thëtë Allah i Dhul Gjelal, kulle in shakertum le ziden në kom, o le in kefertum le adhiben në kom. Mëran vesh shumë fjala e ti që tha, këtë ato klikime dhe atë famë që i kom, më ka dhënë Allah i Dhul Gjelal, e Zotit për në Kuran, për thëtë Zotit në Kuran, kulle in shakertum, thuaj ti, nëse je falenderuz, ndaj atyre të mirë që ka dhe Zotit, le ziden në kom, ato dhe tja, shte juve. Po lejnë ke fërë tëmë, le adhiben në kumë, edhe nëse i mohane ato thuj unë e vetë,
dija jam i ka bo këtu, performanca jam, jeta jam, njështë e mi kam bo këtu, une vetë i ku bo këtu sen, Allah e dhurgjelat të hje ka të dhe gjumë zerra, zerra, shu që o mërë shumirë që ishte atë fjalla e Hajarianit ishte shumë në përpëshmeri me ajetet e Kur'anit, desha ta inkurajoj që sajrë që njeri ju të lenë dishka në Zotin Dhul Gjelal, ka të përjësëm, men të rekeshej e lilla, awa dhe hulla. Dhe Arjani kalon shumë gjana për Zotin, dhe i kalon ato gjana mra për shpinës, Zotin ja ka kompenzu me shumë atë mira, dhe unë e shpesoj që edhe këmë ndëm, që ashtu së qysh unë e mendoj që nuk është pishmon në ato që Zotin ja ka kompenzu, se Zotin të kompenzu që e në ato matë mirat. Dhe sasaj pesket, pyjtës ta në Hoxhë Efendi, ne jemi në prag vitra, dhe vitra nxjerret lëmosh pare për agjerusit, ata njerëz që agjerojnë, për shkak se mundemi gjatë Ramazanit me bën ndonjë gabim. Dhe vitra për atë njerëz që ka mundësi materiale është farz. Do të më nxjerr vitrën. Për shkak se mundem me bën ai gabim të vogël, mundem me bën ai harresë në diçka, edhe vitra është ajo e cila sikurse namazin kur të dhajmë namaz, selam aleikum rahmetullah, selam aleikum rahmetullah, thojmë estagfirullah, estagfirullah. Po them estagfirullah, pse po them estagfirullah? O zot falem, pse po thu? O zot falem që u fala? Jo. O zot falem që nëse namaz ku bën ai gabim, po thu estagfirullah, tani po thu Allahu te selam min ke selam. Edhe vitra, kur e vitra thu o Allah, nëse ne ku bën ai gabim gjatë Ramazanit e ku ma xheru, edhe me kënaqësi e ku bë. Dhe njeriu kanë mund me gabu, mund me bën ai fal lshimi, e unë po i dha vitra që ti çat gabim me mashly. Vitrat është vërtet që kohëve të kaluame ka pas shumë prej njerëzve të cilët kanë manipuluar me to, shoqata, njerëz individ kanë marrë kanë çunë për njerëz çapo diun. Vitrat është çdo njeri, çdo musliman që ka gjuar Ramazanin me pagu vitrat. Ku me pagu vitrat? Secila komunë me pagu në këshillën e bashkisë së tamë ku jeton. Ju në Prizren i paguani këshillën e bashkisë së tamë të Prizrenit. Dhe këshilli i bashkisë së tamë të Prizrenit ka bllokat të cilat i jap e pagun vitën dhe jap vitrën, ta jap bllokun, ta jap parat, ata jap bllokun. Dhe vitrat shkojnë grumbullohen në kryesinë e Bashkisë Islame të Republikës të Kosovës, dhe ato vitra shërbejnë për medreset që janë në Prishtinë, Prizren dhe Gjilan, për Fakultetin e Studimeve Islame që është në Prishtinë, dhe këto vitra shkojnë dedikohen për student që të cilët bëjnë hoxhëllar, siç kemi bërë dhe ne. Ne jemi shkollu prej vitrave qytetarëve tonë, muslimanëve besimtarëve tonë, haxhive tonë, njerëzve të cilët kanë dhënë për bashkësinë islame dhe janë të vazhdu të dhënë dhe unë jem të inkuraju prapë që vitrat leti grumbullojnë në këshillat e tyne. Prishtina në këshillën e Prishtinës, Gjilani ashtu në këshillën e tyne dhe kryetari këshillit, zbashku me arkatarin e këshillit, i grumbullojnë vitrat dhe i qojnë në kryesinë e bashkësisë islame të Republikës Kosovës. Dhe vitrat ju mandej bashkësia islame i klasifikon vitrat. Ashtu edhe kur vjen koha kurbanav, ashtu është e sadakas, tjera sadakat ndryshme, edhe zeqatin, ani pse ka për njëzve të cilët munduan me i të bu, ose me bënd një farë habije, një farë mjeglë të qytetarë, të muslimanë, të njerëzit, që jo, vitat bëmi marë edhe unë, mi a që dikuj tjetër, zeqatin bëmi marë edhe unë, jo, zeqati, vitrat, sadakaja, kurbanat, të gjitha këtu është një institucion i vetmi, legjitim, të cilin e ka Republika e Kosovës, ajo është Bashkësia Islame e Republikës së Kosovës, ne kryemi miftiun, na jemi fendi të rnavën. Dhe këto jenë gjithat në bikqyrëne, prej miftiu direkt, dhe gjdo sen është në bikqyrëne, gjdo sen shkën në vendin e duhur, dhe qytetarët përvazhdojnë për gjdo vjetë e ma shumë, duke që vitra, edhe sadaka, edhe zeqatin, edhe gjitha këto sene duke që në Bashkësinë Islame, Republikës Kosovës, ose në përkshila dhe kshilat mandej i përcjenin dhe të kryesia. Zeqati është farz. Allah e Dhul Gjelal ka thonë e qimu salat o atu zeka. Falë namazin, jepe zeqatin. Mulla Faruk të veti i hoqë. E ke lexuar Kur'anin disa herë. Nuk besoj që kemi gjetë dikun Kur'an që Zoti ka përmend zeqatin vetë namazin vetë. Gjithërin të lidhë ta. Falë namazin, jepe zeqatin. Zeqati o farz. Zeqati jepet në pasuri, në pare, jepet në biznes, zeqati jepet në grun, zeqati jepet në dukat, jepet zeqati në grumbulluhet dhe dorëzohet në Bashkësinë Islame të Republikës Kosovës. Dhe ata i qkepin ato, dhe ata mirën me atë pun, dhe kur farë dyshimi nuk kanë qytetarë të kjo pun. Mi po, është vërtet që ndoshta ndonjë individ, ose ndonjë shoqat, është mundu me qitë plan në përsyt e njerëzve, që jo zeqatin mu je maradhon se unë jadho këti fukaraz. Ju, popullet din,
shtetarët e din, muslimanët e din, njerëzit e kësaj republike e din që bashkësia islame e Republikës Kosovës është institucioni i vetëm legjitim i cili i pranon vitrat, zeqatin, sadakën, antarësin, kurbanat dhe gjitha këto të mira të cilat njerëzit kanë dhënë deri sot vakfet. Kune e kanë fol njerëzit të kaluam në vakfet? Ka fol tokë, shtëpi, ka fol vend? Kune e ka fol? Këto vende xhamia ose ato është e Këshillit të Bashkisë Islame, është e Bashkisë Islame të Republikës Kosovës. E kanë ndërtuar dikush, e kanë ndërtuar. E kanë dikush pse? Vakfet e kanë. E kanë për shpirt vet. Kune e ka besuar? I ka besuar këtë institucionet të cilët na i shërbejnë. Unë edhe ti shërbejmë këtë institucionet. Dhe kjo është bashkësia e samë Republikës Kosovës. Kjo institucion i madhë. Kjo është bashkësia e samë. Dhe na duhet të ndihmojmë bashkësia e samë. Bashkësia e samë e dim në farë mirë që ndihmen të cilën e ka vetëm prej poplit. Dhe poplit manë bashkësia e samë. Poplit manë hoxhe. Poplit manë këtë davet. Poplit manë këtë stabilitet të cilën e kanë hoxhëllarët, të cilën e manë popull. Dhe poplit i manë hoxhëllarët dhe bashkësia e samë dhe xhamit. I kanë ndërtu, i majnë dhe kanë me vazhdu dhe në tardhmen me emën Zotit Dhul Gjelal me majtë për shkak se është majtë një reinvest që ka bërë për cilat institucioni jenë ma kredibile në Kosovë të kanë bërë shteti, jo një, jo hoxhëllartë, jo një që ka bërë një sëndash që ka bërë për njerëzve të qënë Mohamed Mustafa që është deputet dhe plot njerëzve tjerë që kanë qenë një grupë ka dalë bashkësia islame e Republikës Kosovës në kryje me magjistër miftiu në ime fëndit të rënavën ka dalë bashkësia islame institucionit dhe hoxhëllarët mas kredibil në Republikën e Kosovës dhe këto për qesin mediat jo na nuk e fjallë e jemi o fjallë të sondajëve që po dalën dhe këto njëzit e shohen sytën për me po bashkësia islame është ajo cila nuk santazhohet nuk përloset e ka drejtimin e vetë punën që shka thë zoti punën me bashkëpunëtorët e vetë, me ftimë me bashkëpunëtorët e vetë dhe ne jemi ata të cilët shërbejmë kësaj këtij institucionit. Mirë po, kush e ka meritën më të madhen për këtë institucion? E kanë qytetarët, haxhit, plesë të cilët ne kanë ndërtu xhamiat, na kanë shkollu neve dhe sot po na ndëgjojnë neve nëpërmes ekranit ju Besa. Në barë fundi, përmendet aty fondin e Bashkisë Islame që është i ndam veçmë pas sadakës fitra. Përveç për nivojet e veta që ndoshta mund të ketë, përmendet në drejtësi të fakultetit, a shpëndon atë diçka tjetër me këto vitra bashkë islam, pasi që dihet se ka edhe shoqatë në Bereqit, organizatën humanitare. Bashkia Islame e Republikës Kosovës, në krye me miftiun, e kanë një sektor që është shoqata e Bereqitit, që Bereqiti. Është sektor drejtoria e Bereqitit, të cilën i kanë listat e fukarave. Unë jam kryetari i Këshillit Bashkisë Islame në Bileq, që potencova dhe më herët. Ne për Bereqitit kemi shumë dhimbje të cilët ja shpëndojmë qytetarëve të Bileqit. Dhe kemi shumë në përshdo fshat, në qytet një, në përshdo fshat që na marëm ndihma dhe shmbathje pushimore prej Bereqetit. Po kush i qënë Bereqet? Kush i qënë në Bereqet, në bashkësinë islame? Qënë populli. Dhe ne i shpërndajmë ato të njerëzit. Me në shkrima, me fotografi, me emën, bjemen, me fshat, e marëm imamin, unë e po foli për Obilic, e marë imamin dhe imamin e ngarkoj me fukarat e vendit vetë të cilë sa i njefë mami se une. Sa është imam. Patjetër. Dhe imami kemi marr ndihmat me shpërndarje të fukarat e tij, të fukarat e xhamatit vetë ku i ka. Dhe këto janë shumë ndihmat më të cilat na shpërndan Bereqeti për kryesisë në për këshilla Obilec Prishtinë, Prizren, në për këtë këshilla e Republikës Kosovës. Bashëndi, në fillim kur niset me nasharu çështjen dhe rëndësinë e sadakatur fitit, përmend që sadakatur fitin duhet të japin ata që kanë mundësi, ata që janë të pasur. Po mirë, ata që nuk janë të pasur, ata që janë të varfër, a bën edhe ata të japin që të mësohen vetëm mos tim për aty që marrin edhe një herë, edhe ata të zgjasin dorën të japin të tjerëve. Kryesia e Bashkisë Islame i ka njerëzit i ka lënë në kategori. Ka pru vitra për 2 euro, 3, 5, 7 dhe 10. Dhe njerëzit e varfën, se cili person mund të me dhanë 2 euro vitra për agjerimin që e ka agjeru, se nuk janë shumë e madhe 2 euro me dhanë, mës të lenë pa dhanë vitren. Edhe nëse është fukara, edhe nëse ka marë prej dikuj ndihma, le të jep vitren vetë, për arsyet vetëmën që njëhet shpirtnisht, nuk ka diskriminim. Një pastrim i vetë vetës. Shpirtnisht njëhet shumë aqitë. Ani pse ka pranu vitra për i këtina? Pra për nxjerrin e vitën për veti. Është një solidaritet. Është një... nuk ka diskriminim. Nuk ka këtu që unë jem fukara, këm agjeru, nuk kam që anë dha. Nxjerrin për që aty në ndihma që ty të ka ndihmu t'i kur? Jep, pra. Nxjerrin t'i vetë ndihma. Dhe ka thonë ulemaja që njeriu nëse agjeron dhe vitrat nuk i jep, agjerimi ti mbetet një plam i kokën e ti.
derisa të jap vitrën. Vitrat pastrim për ty. Është obligim i domosdoshëm që më dhan vitrat dhe alhamdulillah që na kemi edhe këtë xhimo. Nesër kemi xhimo që në përkret xhamit të Kosovës shpresoj që do të folet njerëz janë të vetëdijsun. S'ka nevojë mi vetëdijsun njerëzit. Ka nevojë mi përkujtu po. Qytetarët e Republikës së Kosovës nuk kanë nevojë mi vetëdijsu për fe, se janë fetar. Falen, agjerojnë. Nuk kanë nevojë mi vetëdijsu, kanë nevojë për mi përkujtu. Me dhan xhamat të ndershëm ka ku vitra prej sotit deri këtë ditë. Jepen vitrat. Atëherë mos nguroni, mos habitni se masum el insanu insanan illa min an-nisyan. Nuk e ka marr emrin epitetin njeriu, nuk quhet njeriu njeri, përpase prej harresës dhe harron, dhe mund të më harru fjalët bajrami, harron pa i dhënë vitat dhe i bjen. Tani dal vetëm një sadakë lehtë. Hoxhëfendi, vazhdim me juve, por në vazhdim do të vazhdojmë me Xhiarianin. Xhiarian, patjetër që ju gjatë karrierës tuaj keni bërë shoqëri, kolegë të shumë, të cilët këndojnë dhe janë të njohur ashtu siç jeni ju. A ka ndryshuar raportet tuaja me këta kolegë të juaj, me këta këngëtar pasi që ju jeni kanë haç, keni kryer këtë obligim Zotit, edhe pasi që keni nisur të falë me xheru. A ka ndaj ftohje ndërmjet jush dhe të tjerëve apo janë netet raporte, ju kanë kuptuar realitetin tuaj pasi që jeni mundur ndoshta ju tregon realitetin e fesë islame? Përkundrazi, sigurisht kohën kur kam filluar me bëna mas që shkon në xhami, se jam ndoshta i vetmi ose më me thoni pak ti për aty në këngëtarëve që shkon në xhami edhe e qëtë publikisht, pa më pra të gjam me fotografi të ndryshme, dhe se të dikush të të kjo, apo shkën gjami për më falem e bo foto, më në të shkëpër me bo foto, po fotografia nuk më vjen më marrë me do në gjami, se dikëna që i vjen marrë që është musliman, nëse që është këngëtar, pa më pra të gjithë, që vishë mund është më kallon që e muslimane me bo me veshë, diçka, dhe të diçka personale, nuk e kallon për shka është. Kështu që ato fotografi i bëj veç për hatrat aty në që kam ndojnë, e që kam qef edhe ata me po në gjami sigur vetën që e shof. Kur gjoj tjetër ma shumë, sa për famë nëse e bëj, dhe me thonë kur famë më s'pofsha. Ato nama, nuk është punë që diçka se famë në e kam për momentin. Në e moment kërë më ka dojsh famë, ose kom shku në gjami. E tash dhe me thonë që e kam famë, pëse përshka i që tash atu. Apo këtë është diçka që me logikisht po veç a i keqë është i keqë. E për dalë të pyte që tha për këngëtarë për kundrazi. Ska ndryshu kur farë raporti ose ftofje me styne edhe meje, kom qef edhe ta me po, edhe që fali namaz, edhe që shkojnë haqë, edhe që i kryjnë obligime fetare, fa ma pra si gjatë që agjerojnë, epse një shumitë e madhe ndërshta jo, po ka shumë që e përkrajnë fejën islame, pa ma pra si që janë të Kosovës, atë Shqipnisë, atë Kodakovshën. Gjithmonë, kur rrinë me mu, shumitë e shkaj kom shokë e kolegët mirë, abdhen gjithmonë lidhe tema për fejë. E kom qef mja ka du qatë sa di, dishka që ka nuk di tutna me folë, me thonë, atë mua betë, po qëtë sa di kom qef edhe në mi thonë, në mi ka zutë, se në qëtë që tha dhe ojgjën, mi a përkujtu, se njeri edhe harën. Po marë për asty që është për një gjëma, është për me falë namazin, është për me agjerua, për shka do kofë. Si do qofti u zovë zotë i krejtë, po marë për asty që a i komu në kolegë, a mdojnë, a së mdojnë, kom qef mi po, cëllën të shëfë në gjami, vëlloj ku me po zvla, cëllë do kofë. Po në fundit ju e keni patur edhe një lahi për cilën e keni bërë bashkë me klipin dhe aty mësa din shërinë të uaj thua se klipin ato inqizimi keni bërë vetë ju gjatë kohës kër ishit në haqë. Përveç se i lahia, keni mëndu të ponani edhe ndoj i lahi tjetër pra ose në kankë që ka kuptimet më vartë që e përket për qështet fisë? Po, zakonisht kankë të mi janë që fisoj, që janë për ullëzëm të mirë, janë kundër alkoholit, janë kundër drogës, kundër seneve negative, për marë për asë ty që ka, se kam shumë kamësa që nashi, së mund të ashtë krejtë me të thonë, për zakonisht e kam për ullëzëm për, dhe më thonë, jo të devijem të rinijës, nuk nëjë diçka që me prishti kam për marë për asë qaj që më dënë s'pa ku leta ndinë, leta din që alkoholi i bën keq, për marë për asë ty që ka, leta din që droga i bën keq, leta din që gjdo sen që une e keshin atë kong, nuk e keshin për me fitu une po ena, po a i bën keq ati personalisht, qaj që e ngam, për marë për asë ty që kush është. E atë kongën që kemi gjeru në qabe, ajo kom bo me telefon, se nuk u kom plan për më bo nëj farë spoti, për vi që kom pas qef me pas gjerime për veti. Po përshta qaq mirë, kështu që kërë e kom shkru, e se tekstin e kom shkru gati ditëve të fundit që e në me konë me dy avorin e fundit. Edhe kërë i kom pas ato gjirime, të ne kemi bërë gjirime edhe me din që e të gjamija e pejgamberit a.s. Edhe ka dojt i shka e mirë, e kom bua ato vëq për mi a kalzu kretve që shkaj dhe me thonë knatësia e mekës me haqit e me dinës pa më prasit të dhe vend edhe një kujtim i mirë për vetën që i kom konë qatë mosh. Inshallah më mundëson Zoti me shkuar apet, për nëse s'ma mundëson ato e kom kujtim tjetës. Tash po hy pak edhe punë më private.
Nëse dini, s'po di, a dini të lexoni Kur'anin arabisht apo jo, po nëse dini ose nuk dini, po sidoqoftë edhe këtë ilahi që e keni bën gjatë këndimit kësa ilahie, a keni ndimi farë knasije shpirtrore, keni knu për Zotin, për Qabën, për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam? Kur gjithë ashtë ta më kosh kësa i përket këndimit, që është puna kërë e kom shkru. U konë puna ma interesant kërë e kom shkru, se më konë bashkë në Qabë të botë avaf, më konë me Hoxh, Tajvalis, me Gjelen, e përshëndesim ato, e kom shumë shok të mirë, Gjelen, e njom, edhe me ato e më konë bashkë, e kom marë telefonin dorë, edhe e më këshurë kësë të si të keqka po bëj me telefon të botë avaf. Ati s'kemi pas në internet ose diqka aty të Qabë, që që unë e kom shru tekstin, edhe thashpër, thashtasht ka lëdoj. Edhe kom shru visht njerë se e kemi thil të avafit, e kom kry tekstin. Dhe kur e kom gjithu të dyti e me emocionu i qatë shumë, sa që abdin që ishë zdike që ka me bo pi qefi, dhe më thonë që ishë e shkujt e atë përjetimin direkt që ato që ka e pash aty. A po këtën, e kështu që qaj përjetim më kohen shumë ma e minë, ashtë se për dërisa jem kohen që aty e kom di atë përjetimin direkt. E për ato që i kom kënduaj gjithmonë ndina mirë, dhe më thonë kure foli, jo me këndu pa një fjallë kure foli, për irë të allot, për një uzim të mirë, trinis, e për ato ndina mi, lemë më shumë. Po që bëhari, vazhdojmë me juve prapë, për do të vazhdojmë me Haxhi Arianin. Njëra për çështje që ndoshta mos shumë ti më preokupon dhe ndoshta që mos shumë ti më bë zhurmaxhin njëri në përxhami dhe shpesh dhe motë të thënë nalodhët, është edhe kjo puna çështja e antarësisë. Por bare këndit është nasharosh pak, qëka është puna antarësis, pse gjithmonë hoxhallar kërkën nga gjemati që të paguajnë antarësia, s'ka zgjidhje tjetër dhe a do të ketë ndonjë zgjidhje në të afërmën, pra se për këtë antarësis edhe të mjetët të buar për antarësis nga gjemati, qoftë prezident, qoftë në bilic, ku shkanë, ku dedikohen? Ne dim fare mirë që hoxhallarët burim kryesor e kanë antarësin. Antarësin të cenin e pagun popli, dhe prej tyne mirëm edhe rruga. Ne nuk kemi rruga prej shtetit, ende shtetit nuk na pagun neve si pëndhëns të shtetit që jemi. Ne jemi punëtorë të Bashkisë Islame, të Republikës së Kosovës, po dhe ne jemi njerëz, dhe ne jemi shqiptarë, edhe ne jemi këtij venit, edhe ne kemi punu për këtë ven, edhe ne meritojmë pas rruga prej shtetit. Mirë po, populli është ai cili neve na mon si hoxhëllar me rruga, dhe ne e me antarësinë e tyne dhe ne kemi për obligim me kry obligimin ndaj xhamatit. Falë namazit, falë gjenazës, pritjen e të pamës, ndarsma, mërzia, në gjitha këtu çka i pranën njëri dhe çka ka nevojë për to, hoxhën e ka të dera. Për vetëm arsye që ky paguon 2 euro antarësi, po e mban hoxhën dhe antarësia është e obligueshme, është obligative, për shkak se po e mban hoxhëllar. Dhe burim kryesor për ne që të jemi punëtorë të Bashkisë Islame dhe të kemi një pagë për evlatë tonë, për familjet tona, është që qytetarët mi pagu antarësin të cilën e ka caktu Këshilli Bashkisë Islame përse cilën këshillë. Dhe shumicën e është letu për gjematin shumë, është letu shumë për poplën, shumica e këshillën ose pjesa dërmuse e këshillën në Kosovë është që ceremonit e varrimit për pagun komuna. Tash nuk përjetë shumë qytetarëve me pagu për hoxhën, Po jet, si po i pagun komuna? E pagun për shembull qefinin, ndrasën, pastrimin, këtë falë namazit, transportin, këtë i pagun komuna. Është pako. Kuvendi komunal. Kuvendi komunal e bën pako për shtetort e çati vendit, për shkak se ata janë taksa pagues. Po mirë, është një marrëveshje ju ndërmjet marrëveshja mes këshillit dhe mes kryetarit të komunës. Mes kryetarit të qytetit, unë për shembull në Biliç që hap tazi e përshëndes kryetarin e komunës të Biliçit, zotëri Gjafer Gashin, i cili në ka përkra shumë neve si këshillit e Biliqit, edhe është pra nesh për çdo problem që kem, në ndihmon, sa që ai ka thonë ju hoxhëllar, deri në keni haptën kur dëni. Po jo vishë njësi hoxhëllar, po dhe tjera fi e kanë deri në haptë e kë krytar, edhe kësha përshëndet për këtu shumë që Zotë i madhë tja shtën ymërin dhe të rumë për dhe të keqe që ka. Amin. Haxhi Arian. Ju keni fansat shumë, po shumisa atyre të fansave janë, pra simpatizus të ju janë tritë, rinia, që është indja më përvajza. Pa ti të shësante në këto minuta tiftarë, këto minuta kur se cili për neshë që ndua dhe bëjmë do amen, apo në zoti agjerimin tonë, një badit të tona. Cila do të ishte një këshill dhe juve ja, për gjithë këta të ri, pra cilët ju ndjekin dhe ju simpatizan juve, pa edhe në fansat e juj? Dhe i përshëndes krejt, për marë për asli shpecilit vendi të akojnë, a e shofin emisionin apo jo, apo në ashta e shofin internet kur del. I përshëndes me zemër, i rujt zoti ku do të që janë, i uzov gjithmonë në rrugt mire, në rrugt hajrit. Allahu ja pranof të agjerimin,
ja pranof namazin e çdo lutje që e bojnë këtë muaj qejt. Kom qef mi po gjithmonë rrugë të mirë, po më prasysh a kom e këndu në ma gjatë, a kom e lona, që ka kom e bo, po më prasysh që i shkanë kje punë. Unë e gjithmonë kom u kom përkratyne me mesajët mira, pozitive, po më prasysh qa që sa kom ymer. I vetë me sen që kom qef që ata mi po është, mës mi po në rrugë të gabume, po më prasysh në që farë rrugë janë ato, se këta okay. është mundësia ma e letë për me gabu njeri. Ju përmendë se shumicën e këngëve që i keni përkushturi njës, droga, alkoholi, këtë tyra. Po, jam të ashtë vetë një këngëtar që fansat i kom këtë shtresave. Kom fansat që jam shumë të vogël, se dija vetë nuk e di ka një qysh mund më mjofë, se shumë i vogël aftë me folë, nuk din bësh mirë, abdina dhe më dojnë mu, më afrohet nga të vjenë në përqytet, zakonisht i ikë nonës ose di babës, me kone është për pidorës i ikë, dhe vjenë më shtrëngon për kome, është mi i vogël. Kom për fansa që janë edhe plejtë, me thonë edhe print e tyne ose gjyshi tyne, dhe fanë dhe sysh, o jem një këngëtar që nuk e ndrojnë kanalin, kur dojnë televizion, se din që kesh nuk foli. Se s'kom qef me po vendin, kem të kesh, fanë për asysh, a është për Kosova, ku është cilën vend tjetër. I përshëndes me zemër, se kom mesajet shumë të qasi, po ato zakonisht që jalo për kongë, se nështë edhe kohë është e limitume, po si do qofë t'i rujë zoti krejt, fanë për asysh qëfar moshe janë, nëse pe i kajt janë, edhe sidomos këtë mujtë Ramazanit, li t'bojnë sa më shumë agjerim namaz dhe dua. Pa tjetër. O Gjefendi, jemi minutat e fundit dhe se cilin dhe është për pregadit sofrën e vetë për iftar. Në këto minuta kur presim na që Zotë nga prane këtë dua, edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për hetë duaja më e mirë është ajo e agjerusit momentit kur e pret iftarin. Cila do të ishte këshilla dhe mesazhi juaj për gjithë të shikues tan pra që na përcjellën kudo që ofshin Kosovë, por edhe jashtë Kosovës kemi të shikues të shumë, saq kur të lëshëm disa herë pyetje kemi patur të shëm nëpërmjet SMS apo emaila, kemi pasur se ka ndoshta shikues më shumë prej jashtë Kosovës se sa prej mbrëmë. Cila është këshilla juaj, një mesazh për gjithë të shikues, qoftë për temën tonë, nota kodi Sadratul Fitri apo një mesazh për gjithë. Unë kam dy pandjenia thonë ashtu. Njana është shumë gëzim dhe myshde dhe mi përgëzutje dhe tjetra është pak sa që ma the zemrën. Aje para është që ka agjeru, kemi agjeru, kanë agjeru shumica e njerëzve dhe në ditën e Bajramit do t'i thush për hajë Bajrami, për hajë agjerimi, për hajë nata e kadrit, për hajë vita që ke dhonë, për hajë sadakën, zëqatin, për hajë namazin e taravive, për hajë gjitha iftare që ke bëjë, këtë dhirë njerët, vizitat e tuja farefisnore. Në më thonë, jenë djenja që ti po e përgëzën dikër me për hajë dhe po i thu që gjenet ti po të pretë. Kjo ndjenja e papërshrushme që unë e pikturit të javuroj aty në gjitha këtu për hajë dhe para se më bo Bajram. E dyta është, më dhimen shumë, më dhimen dhe ma thejnë zemrën dhe ma lendojnë edhe mendjen, ata vlazni tonë, ata shqiptarë tonë të cilët ndoshta dikush prej mendje madhësisë, ndoshta dikush prej portacisë, ndoshta dikush hajtë se vitin e arshëm, e kalon këtë shansë të madhe ka humbë. Mërë me konë vlajë junë, djali junë, babi junë, nane junë, motër, tezër, halë, na jem tafëm, na jem këtë, Kosova është e vogël, na nifmi, dhe në momentin kur e shtrojmë, se na jem shqiptarë dhe kemë traditat shumë të buka dhe nuk do t'i harrojmë atë, në momentin kur vjen dita e Bajramit me shtru sofrën, dhe ulëm familjarët për rreth ato, ky ka agjeru, ky ka agjeru, ky s'ka agjeru, pas ky tjetëri ju. Dhe ato për rreth sofrës na pukëzohme se kemi dalë gjatë një muaj jemi lodhë, se është vështërsi Ramazani, nuk o letë. Dhe tash ne kemi një tjetër dritë, një tjetër ftyrë, një tjetër malet kemi dalë Ramazan, po i bëjmë lavë njërë një tjetër në Subhanallah, tash dulëm Ramazan, dulëm për Ramën Bajram, kemi agjeru një mujtë madhë, Zotë i Kuna Shpërbly, a thu në të njëtën sofer, ata familjarë, qysh kanë meni njërën e tjetërin, qysh një jetaj. Kështu që për një keshardhje të madhe për atë njëri që s'ka mujtë me agjeru. Ditët ecin, javet ecin, mujet shkojnë, vitet ecin, jeta ymri shkon, vjen vdekja. Kjo proces që nuk nalet, Allah e dhul gjelele ka bërë. A jeti prej atyri që përdirë me shfridzu, kjo më interesan mu për teje, si qytetarë, si njëri, si bezintarë, që mu më dhe më zemra. Për ndryshe, Zoti ka thonë Kur'an, o la të zirua, e zirë të vizra ukhra, kërkush nuk e bon përgjësini kërkuj, ti për vetën për veti, o gjë ka për veti, a gjërën ti ki për veti, sa gjërën ki për veti. Zoti ka lënë kështu, se ne kemë tri koncepte, dhe do të shkurtoj shumë, tri koncepte kemë të Kur'anit, tri ligjit Kur'anit, Zoti ka thonë, la e krafiti s'ka dhunë fe, s'ki me zëmë është ti me agjëru. E dyta është, kush dëmë për juve, let beson, kush dëmë beson. E treta, le kum din, nuk kum, o li e din, ju keni fe në ju, nuk kam fe në ta. Jem shumë qartë. Feja islam është e qartë, feja islam është e qetë, feja islam është shumë bujare, feja islam është ka dyrë hapë, kjo është feja islam është.
mdhimet shumë ai njeriu që nuk ka mujt me agjëru. Veç unë lut Zotin që nëse s'ka agjëru ka pas ndaj arsye, ndaj smundje, ndaj diçka. Por nëse ka kalu ky Ramazan, ja Rabbi, mos ia merr shpirtin atij personit që nuk ka agjëru këtë vit, që vitin e ardhshëm përgatitet zbutja e zemrës, të agjëron me farefisin e tij, familjen e tij, që kur quhet në sefër me familje, vjen iftari me familje, vjen dita e Bajramit, zbashku në sofër me familje. Që është tradita jonë, mi a zjatë dorën babes, e nanës, e vllaut, e motës, e qikës, mi thamë për haj Bajrami, për haj të me ato të mija që i kena ba. E unë e lusë Allahim dhul gjelar që të nëjë pranë zote këto të mira ja Rabbi. Nëjë pranë Allah i kejti badetet e mdhaje që kemi ba. Zoti madh inshallah i falë ata që s'kan agjëru. Ja Rabbi fali. Për atë vetëm arsye që nuk du unë dhe Zoti nuk na ka mësuar dhe pejgamberia që njeriu me pa keq ose të vujt. Amin. Kush bëhori? Në minutat e fundit dhe për fund Agjeriani na përmendëm që ai keni shkruajt dhe keni bërat ilahin në shtëpinë tënde, duket e keni emërtu. Jeni agjërushëm në shtatë zonë, zot kish dal pak live, por do kishim pas dëshirë që ndëgjonim edhe ne edhe gjithë shikues tan. Disa strofa, pa një pjesë nga kjo ilahia, pa këngë siç e shuni ju, dhe më pas tani do ta përmbyllim emisionin se ka mundësi. Është një vend i shejt i Zotit, ku gjithë njerëzit e shkojnë e vinë, kërkojnë falje të kalahu, dora hloti në pofshin. Kur të pash më i qabe bukur, s'munda të themas një fjal, ngrita dy duar ka qeli, lutëm Zotit të në falë. Jam në shtëpin të ndë Zot, lumë që pa të fatin, mos më këthe duar fat, kur të mbaroj ara fatin. Ma pastro zemrën time, bëjë i zemëzëmi, ma mundëso edhe një hërdi për e tharëni. Përndeshëm. Hoqëbari, sinqerisht falenderoj për kohën që gjithë erdhe edhe Golden Gjin, Haji Arjanin për kohën që gjithë. Edhe Gjershoni është për blesin shala, shpesim të jemi edhe një misionin tjera pas iftarë, do të thëtë pas Ramazanit, do të jemi misafirin shala sërish, do të bisedim për diçka tjetër, në veçan ti me Haji Arjanin, do të nga vjen e ndërë mision tjetër për në tregu për më trejt e ti që dhe tjetë. Dhe për funde kemi nga një dhoratë nga smenzori ynë, për iftarë. Zotë dhe shbeset, falenderoj. Për iftarë, Haji Arjanin, shala. Me të mirë në tomë, edhe njerë i falenderoj për kohën që gjithë të ardhë, Zotë i gjashon është përbjes me të mirë të ti. Të ndërë të shikuas, ishin pra momente, ishin qaste shumë të mira edhe shumë të egzushme që të kalunë në këtë ditë të soshme par iftarit. Dhe dhe Zotë, është si shpërmendi Golden Gjia, Gjerjani, pra, e Zotë, ne i përno këtë doa, ne i përno këtë lutje tonë, këtë lutje tonë që përvim të ti, sepse vetëm ti jaj që ne i përnosh. Prandaj, e Zotë, kërkëm për ti në këto momentet e fundit të kësaj dite të agjerimit tonë, që të apërnoj gjdo agjerim, gjdo dit që kemi bërë gjerë në këtë ditë e sotit, punët e mija që më duhet i bëjmë, namazët tonë që për i bëjmë, edhe vjepët e tjera, gjdo gjithë që ofte e sadaka për tjetër, ne i përnoj sepse vetëm ti e aj që i përnoj në duar dhe lutje tonë. Pandem i shpesë të takom në emisionën tjera të radhës, ju përshëndesun, Farid Kuala, assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala, wa barakatuh. Fëndetë, gjë. Fëndetë.